Drejtori i Impianti të Propunimit të Mbetjeve Urbane në Elbasan, Enea Murataj, hedh poshtë akuzat e bëra mbi këtë vepër madhore, e cila realizon menaxhimin e mbetjeve të këtij qarku. Filluan direkt akuzat që këtu do vinin mbetje nga Europa, që do digjeshin mbetje nga Europa, jo dhe jo mbetje të qarkut Elbasanit, po sot pas 3 viteve shumë lehtë ne mund t'u afaktojmë që këtu po digjen mbetje të qarkut Elbasanit. Filloi një akuzë tjetër, ku këtu po digjej naftë. Po, realisht po digjet naftë, po vetëm në rastin që pas 6 muaj si çdo industri tjetër, edhe ky impiant ka nevojë për një flakë që të ndizen mbetjet dhe të rivendoset në punë. Pronarët e vërtet janë shqiptarë të regjistruar në Shqipëri dhe shumë lehtë në ÇKB mund të shohim që ato janë të regjistruar. Sipas Muratajt, impianti ka mundësinë të punojë me kapacitet të plot, nëse të gjitha bashkitë e këtij qarku do sillnin mbetjet e tyre. Aktualisht po sjellin disa bashkitë të qarkut të Elbasanit, por jo të gjitha bashkitë depozitojnë mbetje pranë impiantit. Në qovë se të gjitha bashkitë do të sillnin mbetje pranë impiantit të Elbasanit, impianti do punonte me një kapacitet të plot dhe sasia energjisë që do prolloj do ishte shumë e lartë se sa ajo që prolloj tani. Dhe gjithë sasia energjisë që prollohet këtu pranë impiantit injektohet në rjet. Realisht nuk ka një faturë dhe arsyeja që nuk ka një faturë është që nuk është caktuar çmimi i shitjes së energjisë. Këtë e konfirmoi edhe kryebashkiaku i Elbasanit Gledian Latja, duke theksuar se që prej 2016-s gjithçka është falas. Bashkia e Elbasanit sjell rregullisht në mënyrë ditore mbetjet e saj në këtë inkinerator dhe në landfill. Zero para që në vitin 2016 kur ka filluar të sjellin mbetjet në sistemin në përpunimit të mbetjeve ka paguar zero lek. Edhe sot paguan zero lek. Sa i përket kapacitetit ditor të trajtimit dhe përpunimit të mbetjeve, drejtori i impiantit shprehet se është i konsiderueshëm. Mesatarja ditore që aktualisht inkineratori po djeg është 80 tonë. Në impiant vin rreth 100 tonë, për një pjesë e madhe janë mbetje të riciklueshme të cilat selektohen, një pjesë është mbetje organike, një pjesë shumë e vogël, domethënë që çohen në landfill, ndërsa pjesa tjetër shkon për inkinerim. E ndërsa në lidhje me akuzat e dorëzimit të inceneratorit, sipas të cilës ai nuk është pranuar nga bashkia, shoqëria e konsideron shpifje pasi dorëzimi bëhet në dhjetor të 2021-shit. E vetmja kërkesë që ka shkuar nga impianti ose nga shoqëria që menaxhon impiantin ndaj bashkisë është kërkesa për staf që trajnojmë staf që të jetë i kualifikuar mas një viti, sepse për 6 muaj ky është një incinerator me teknologji inovative dhe 6 muaj ko është shumë e pamjaftueshme nga eksperienca që kemi marrë, shumë e pamjaftueshme që bashkia të ketë një staf të trajnuar që ta menaxhoj këtë impiant. Shoqëria e impiantit të përpunimit të mbetjeve urbane në Elbasan shprehet se është e hapur për çdo që ka dyshime për aktivitetin. Këtu punohet 24 orë në 7 ditë të javës, secili është i ftuar që të vijë ta vizitoj dhe jo të merremi me thashëtheme, po të vim ta faktojmë këtu në vend se çfarë bëhet këtu. Dera është e hapur për gjithë, nuk ka nevojë që të brellim në për Europë për të parë një incinerator të këtij niveli, sepse më një incinerator të gjitha standardeve europiane e kemi këtu në Elbasan.